Realizimi për një aleancë nërmjet Partisë Demokratet të Re dhe Partisë Socialiste tashmë nuk mbetet vetëm një thashethem gazetash, por kjo po diskutohet në grupin parlamentar të PDR-s. Njëri prej deputetve i cili votoi pro qeverisë Qazim Tepshi nuk mohon se do të ketë një bashkëpunim të ri me socialistët. Çdo gjë është e mundur, nuk ka asgjë absolute, vetëm Zoti është absolut, të tjerat janë gjithë relative dhe aleancat lëvizin. Pra ju pranoni të keni një aleancë me Partinë Socialiste? Unë pranoj aleancë me çdo lloj partie. Por mbetet i çuditshëm fakti që PDR po denton të përgatisë një mocion mosbesimi, ndërkohë që nga ana tjetër po flitet për aleanca të reja. Dhe po është një prallë kjo, që të kërkoj një parti me 5 veta, të kërkoj mocion, do të kërkoj Berisha. Qofse të kërkoj Berisha dhe i bën votat, kjo qeveri rrezohet, bëhet një qeveri tjetër. Shumë normale. Qëndrimi i Tepshit në këtë parti duket se nuk do të jetë i gjatë, për të cilën ai e pranon këtë gjë. A keni ndërmend të shkëputeni nga Partia Demokratike e Re? Unë nuk kam ndërmend shkëputje nga asnjë parti dhe të bashkohem me asnjë parti. Qofse situata do ta kërkojnë një gjë të tillë, unë do bëj lëvizjen time në kohën e duhur. Qofse do duhet. Unë nuk shikoj që do duhet. Duhet që secili deputet të lëvizë me mend në kokë, jo të shkojë si ushtar mbrapa në rresht çfarë thot një kryetar apo një kryetar tjetër.